Situata aktuale me pandeminë e koronavirusit dhe dështimi eventuali e sezonit turistik pritet të ketë pasoja serioze për ndërmarrjet komunale, tha drejtori i sjellësit të Ulqinit Fuad Haxhibeti. Ai njoftoi se në planin e këtij viti do të ketë disa ndërhyrje në rrjetin e kanalizimit, kurse risi është obligimi i ndërhyrjes në pastrimin e ujrave atmosferik. Shumë vështirësi kemi, si të gjithë ndërmarrjet kanë më pas si nuk janë buxhetore, sepse ne muji kanë shpejtë dhe ne normalisht se punëtorët e dojnë rrogat edhe obligimet libejn të shlyhen. Shumë vështirësi kemi, për arsye sepse në këtë moment, si kurse tishte situatë normale, ne vetëm prej karizmes kishim pas për shërzim të ujit, për agjes të ujit, që kanë qenë pagus të regullt, dhe më thanë, prej dalimi disa paguzve tjera, ta kanë qenë pagus të regullt, ne kemi pas një sasi mjetëve që kena mujtë me kry faktorimin e energjisë elektrike. Sepse na për shembull për muajin maj ne kemi pas mbi 22.000 euro në garë faktura për energji elektrike. Atë është faktura lehet mi paguë, shumë vështirësi është që mi mulu edhe me marrë të ardhuna kur nuk i ketë ato mëdhen, domethënë prej popullit edhe prej kurrë, sepse është vështirë, shumë vështirësi kemi pas. Haxhibeti njoftoi se në planin e këtij viti do të ketë disa ndërhyrje në rrjetin e kanalizimit, kurse risi është obligimi i ndërhyrjes në pastrimin e ujrave atmosferik. Si karakteristikë kryesore si pas mendimit të mish, pra aty çka ka marrë obligim kuvendi komunal, ka marrë obligim pra rekonstruksionin e rrjetit të ujqesi sekundar në bus kanalit krypores, pra prej ures moshme deri ke pompa stacioni pompimit, edhe ka marrë obligim konkret me pozicione, ku kena pas problem, kena pas ma heret, sa i përket ujrave atmosferik, pastrimit. Dhe më thanë, prej sotit ne kemi, kur e krym një pun, ja qëmë këte radin në logën e nëshkryn për shemëll në bikqyria e komunës, dhe pas sa ja qëmë fakturin. Dhe më thanë, mredhë aty në të shkemi pas një pozicion shumë atlet, sa i përket pagesës edhe kryrës punës. Një problem shtesë për qytetarët, por dhe ndërmarrjen paraqet edhe vonesa në investimin për gati 20 milion euro në rrjetin ujqësit, i cili do të kishte zgjidhur mjaft probleme të kësaj ndërmarrje. Qytetarët e komunës e presin me padurim normalisht këtë investim, për arsye sepse me këtë investim ne do të kemi stabilitet edhe për shembull një ta muajin e fundit ne kemi shumë probleme me energji elektrike, ku ata bajnë intervenimin të qofë në atë malit, qofë në kraj, edhe faktikisht rrjeti nuk kemi furnizim me energji elektrike të burimeve. Si kurse ti kishim ta investime, në ndërtimin e rezervuarit, edhe disa investime që janë para pa mund tonë, që tartë nuk do të nishin a ka energji elektrike aska, sepse do t'i kishim rezervat e veta mbi të torë, do të mullohen edhe ma mirë me furnizim të ujit ta në zonat e që cilët janë në zonë tullë, pa janë nëllë, të me thanë, konkretisht lagja ku jetë e june, lagja ke pusi sukës, apo një kja pjesa lagjeve ku jemi konkretisht ku kajmë problem, edhe set të këtë ditë kajmë problem të 30 vjetë me furnizim kvalitet të ujit. Ata kajnë një uj, pa nuk kajnë shtypje sa duhet. Me ndërtimin edhe me kryrë si investimin, nuk ishme thanë se edhe këta lagjet ku janë zonat e ulta, bi kotën 40 metra në lësi bytetare do të zgjidhet. Në planin ndërmarrjes ujqësielës kanalizime u miratua me shumicën e votave, por si pas fjalve të vetë Haxhibetit, duke pasur parasysh situatën aktuale, realizimi ti nuk do të jetë as pak i letë.